horn çalan. Çe, o ne o şatı? Ay tiyatri meher var matas. Kız bir letelin kalma oğul. Ja, një parë që ropa me upëll edhe mathi në është ta qëtësuar. Ua, s'kem upëll birta. E, limana ki? Se për dërëm, heq as limana s'upëll, heq që shtë nervës. Aj, me dhe daj. Kje ka me bëjt të rezatë kjojnë, da e me qa fund birë. Je ka? Kallë këtë birë. Kërë mëne pa zëmë, pa sku, pa sen, pa kur qa që jam heqë. Te tek, zhaur tek. Kë krejti ka. Ja dere, dhe kë a i hita, s'kom sen, e mytën. Që e pëse s'kom sen, kër shkua me luna to, krejt ma mirë se një shko. Klik. Pa ma që ju në unë më bëmë, sa dhe kërë. Ti që i prasë, dhe bëmë. Myti, myti ma. Ma qim na unë buksa, buksa. Ue, friendly. Ue, friendly. Ue, zët një ma. Me që pat gongin të rezonë bjur që atërë se për të gëtë. Një qim vejt në aeroplionit kanë këzuj që aty në rëjnës. Shumë pat nësë. Parke vesh, që ka më bërë, që ka më bërë më. Ja. Bjerë. Unë dhe ti të portë, ti hem bjerë që të nejna nga të ku është, unë pojnë kje tjetërë dhe pinzojmë të jontë. Ka i ljepë. Jo, shpolta, shpolta, ku orma, orma, orma. Kape, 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 kape! Ka ormë kjo tjetëri pushtë është? E mytë të ta? Aaaa, kom shurë në taja, këmë dhinë naunë në bje. Uff, po farti këmë rrugë, bre që ma ka këtë naunë shkrejtë. Ka lash birë që ka ki? Po për dënë? Po, redë të dënë. Po? Dix. Kam. Po, kaloshe, a. Atje. Po, thejnë gjoma e posh? Po? Se që e shpia ku i mëtën porëzit ata? Mrena, a? Po. A? Mrena. Kam që të një molotov. Zit ashtë, da i mën më shuën ka dytë. U doli ashtë? Të ziti? Dëjën? O, bro, interneti, bre! Jo, jo. U hi mrena që të dikën. Të kesh pjan gatë, me njështë të përbol. Aki, vesi top e kryu edhe... Tjetëri u hi nga të shpin tjetër, atë... O, më si shko, o, vis! U, a bjerë. Go! Ku e myt ta bume, ej? Jo, se ke myt bume. Pa shara, pa. Jo, bjerë. Bjerë, you killed master with gas explosion, jako... Me gas explosion, pa dheme, që ato e ke myt. Kaka... Me atë mërë të në njëri. Kam. Ki? Mirë. Ka, ala biru jo. Vese se jashtë me mirë. Po i të kje tjetra biru plane.
Katar harcamadan. Ha. Koni bir. Bra, bra som kan nok. Mas modit bir som kan nok. Kjell është mot kaj herre. Mot është. Dyx edhe taktikal shto ka dën. Jo bjur, që pëta gjeni 4x qita. Vertikal në vinë nëse ki. Ale ka oa. Shte ja ka ala veç. Shta e di që i kom. Kompenzatore e orë, kishtë të visë. Së më vim bjerë. Së presar për lujë. Pa dhe në gynë. Unë vim pancer bjerë. Dhe mu, gjësë që është pancer. Këtë shumë birë. Se vitojmë qëta. Rani birë. Ku po shkojmë pra, hajde luna bashkë birë. Nej, hajde. Hajde. E lëtë. Pa pa normal. Hajde këto tjera. Vitë zonës ka këme. Pa pa shumë mirë jemë. Kalosht, kalash, kish të. Kam mërë, sa dush. Vesh të ashtë kalzoj. 137 i kam. Gjen me të zdërvaj, me të desullës. Skarella dhe Amnistik, e kësi karnat të tëjtë. Okej, kompenzator e ora, ki? Kam supresar. Vertikal, a dan? Ja, kam. Bir, hajde, kujna që të. Aaaa. Në bo mëtë punove që qajtë i vehetë. Ka për qatë kërë? Hajtë që s'na vymë birë kjerë, se na kollë në mytë. Ku pëllu me shku birë ti? Qarë pikja ki qitë me shku? Kërë ka? Qatë ja? A më hajtë të rrinë edhe që të drejtë, poshtë. A më duke të bështë të diqka të u kallë. Qa po viset... Qe qe? Qa në këmë mundi. Si kam rrëndet me më quhe gjallë.
ser com sol. Gdzie ta? Eu šičia. Pes ką skysta? Jo. Karambinio birkam. Neku neitin karambinio. Na bir? Ha? Karambinio, atinku neitin. Jo. Karnas dhe te që ta? Ha, ta të shqipnis, që të vithajshin. Hajde vizhë këne. Që dija me morë që të kerra jo. Po da fajnë bë, kem kerën bjerë. Po m'nalt. Po si qem të loot, mërë vesh qalë të resh, sa mërë sen ma shumë së njoj. Të është largë, vish. Jo, shumë mirë është. Po shkojmë kom. Hajde. Mësë përna qenë tjetër e largë, bebirë, me fosë bële kjerën që aty nalë, vesh me lonë nga të zënës. Po kej, ma birë kjerën nga të ullës atë dush. Inshallah. Po bë që shumë. Por të ma thanë mi lutë që të uvisht. Pse? Po belesh dhe qysh. A s'ke me qela, s'ke me mshela, dhe s'ke me mo. Dhe të mojë. Dhe ke me kop. Po. Në lotë të belesh në tempe lutë që të varë kisha që ashtë kja. First aid a i kam veç 2. Unë i kam 2 first aid a 2 me t'kita. Që hajde mërë një first aid të se s'kam ven. Unë i mirë. Ha. Që të e ki një first aid. Here is a first aid.